Deri tani në qarkun e Elbasanit nuk ka raste të identifikuara të fruthit, por sistemi shëndetësor ka kaluar në gatishmëri pasi në shkolla e kopshte janë regjistruar fëmijë të pavaksinuar. Mjekët vërejnë që kohët e fundit janë shtuar rastet e prindërve që e shtyjnë në kohë apo edhe anullojnë vaksinën e fruthit. Doktori që në gjithë vendin është shpërhapur në mënyrë masive e fruthit, realisht si përgjithë të qarkun e Elbasanit. Elbasani është deri tani është të qartë, i cili nuk kemi raste të dyshuara. Flasim nga pediatria, sepse kryesisht moshat që kanë pasur dhe shpërthimet në Tiranë apo në Durrës kanë qenë moshat pediatrike. Kështu që nuk flasim për raste konkrete. Nuk ka as të dyshuar, as raste të cilët kanë dalë pozitiv. Nuk kemi dërguar asnjë moster deri më tani në Institutin e Shëndetit Publik për verifikim për infeksionin viral të fruthit. Në rastet e identifikimit të prekurve nga fruthi, mjekja Erleta Hila këshillon izolim të rastit dhe konsultë më njëhershme të gjithë familjes. Po fatkeqësisht këto janë fëmijë të cilët nuk vaksinohen. Dhe ky është problemi kryesor që ne jemi sot në shpërthime të tilla, të cilat janë vënë në dieni, jemi vënë në dieni, kemi kohë që alarmojmë, që themi dhe ne drejtohemi popullatës që vaksina e fruthit duhet të bëhet në moshën e duhur, në kohën e duhur. Kemi spostime të kësaj vaksine, pastaj prandaj dhe kemi dhe shpërtime të infekcionit viral të fruthit. Kur është mosha e duhur për ta bërë vaksinën e fruthit dhe pse hezitojnë prindërit të bëjnë vaksinën? Vaksina sipas kalendarit detyruar vaksinal është në moshën 11 vjeç dhe pastaj rivaksinohet në moshën 5 vjeç. Por shikojmë nga ana e prindërve dhe nga ana e mjekut, sepse është dhe mjeku ai që është përgjegjës, sepse ndjek fëmijën përpara se sa të vaksinohet fëmia duhet të shkojë te mjeku i familjes, që ka një tendencë për ta spostuar sidos. Dhe kjo tendencë e parë, pastaj shoqërohet me vonesa në marrjen e parë të dozës fruthit dhe pastaj dhe në marrën e dozës së dytë të fruthit, sepse kemi një dozë të parë të marrë në muajin e parë, në vitin e parë të jetës, dhe doza e rivaksinimit që është në 5 vjeç. Mos themi pastaj që mund kemi dhe raste dhe kemi dhe raste të verifikuara që nuk kanë bërë asnjë dozë fruthi, dhe fëmia regjistrohet në çerdhe dhe në kopësht, dhe është kontingjent risku dhe për fëmijët e tjerë për të bërë infeksionin fruth. Hila shton ndër të tjera se me shpërthimin e fruthit në vend është rritur në Elbasan interesimi për vaksinim. Kësaj gjëje, mbas kësaj situate, këtij shpërthimi që pati një interesim më të madh, shpresojmë që ky vit, viti 2024, të shoqërohet me një mbulesë vaksinale më të mirë të fruthit. Pra, të kemi përmirësim të situatës së mbulesës vaksinale, e cila ka pasur, realisht jemi sinqert, kemi pasur një ulje nga vitet 2020 deri në vitin 2023. Sipas specialistëve, fruthi është një infeksion i cili mund të shkaktojë pasoja të rënda në shëndet, ndërkohë që nuk ka asnjë të dhënë të studiuar dhe të faktuar që të lidh vaksinën e fruthit me autizmin.